Në Republikën e Kosovës nuk mund të ketë asnjë individ dhe asnjë grup që sfidon suksesshëm shtetin. E shteti është tërësia e ligjeve. Ligji i drejtë i Republikës na bën bashkë si shoqëri, sepse na barazon para tij, e jo si dikur që na ndante në të pambrojtur e të paprekshëm. Në lokalin në Skënderaj, në të cilën është rrahur e përgjakur zëvendësministri në Ministrinë e Financave, Hysni Mehani, njëkohësisht edhe kryetar i Qendrës së Vetëvendosjes atje, njëkohësisht edhe kandidat për deputet për legjislaturën e 11-të, ka kamera dhe ka shumë dëshmitarë. Me ç'mora vesh, dy veta janë arrestuar. Për përshtypjen time, reagimi edhe i policisë edhe i prokurorisë ka qenë i vonuar. Unë nuk e di se çfarë ka ndodhur më pastaj në orët e pas mesnatës, por e di që reagimi është dashur të jetë shumë më i shpejtë. Ju e dini që aktivistët e Vetëvendosjes për statuse në Facebook janë dënuar ka një vit e gjysmë burg. Ta shohim tash, prokuroria për ata që marrin gotë edhe përgjakin zëvendësministra, çfarë ndëshkimi do të kërkojë dhe çfarë dënimi do japë gjyqësori.